dhe që pritet dëndon, e ka bërë që tëfton, edhe në kodrë të kësaj ftese të diskutohet pikrisht çështja e zbatimit të marrëveshjeve ose rrjedha më pastajshme e dialogut. Në kohë vetëm fundi i zotit Borrell dhe mandatit zotit Lajça Kosta dhe fundi mandatit zotit Kurti, dhe së ndoshe dhe djeshme të dalë në publik, kanë dalë me arsye të qëndrushmi të zotit Kurti, sot më paracit politikisht, i qëndrushëm dhe i fort para këtë takimit. Veç në të këja doli keq atë, zotit Aziri. Po s'ka lidhe me LDK, sepse ne besojmë që këto sëndajë janë pasqyru me porosi, me kërkes, me pasqyrem real që të lidhen edhe me këtë vizit jashtë. Jo, qka në Kosovë vërtet është të ndodhë, por zotit Kurti i duhet për një prezentim fund mandatit ti në emët një fuqie politike. Unë e thashë, ju përthoni që nuk ka dakordim, por nëse ka një dakordim për ta kemë në parimin, jemi morë vesh, për të mos morë vesh, atëherë nuk ka dalim, kjo pik i bashkon ata. Kjo pik i afron ata, dhe kjo qëllim politik i përbashkët i afron ata. Sepse zoti Vučić është në fillim të mandatit të rinovuar të ti, për kundër që ai njihet prej nesh dhe për të tjerëve si autokraci, dhe nuk kemi të bëjmë një demokraci funksionale në Serbi, për kjo është problemi popullit sot, nuk është problemi njëri edhe i vlerësimit të bëjit. Por në Kosovë edhe ne po vujmë për administrim, për kemi qeverisa, nuk përblasme për qeverisa, përblasme për një administrim Kosovës, dhe kur kryeministrat dhe lidert politik e shfrytëzojnë perceptimin publik, i fabrikojnë perceptimit publike, i dizajnojnë perceptimit publike për mes sëndajëve që një ndëni, për trek politik, për edhe negociata politike, pse jo, atë e të regon qarë që ka një qëllim edhe një agent të fqehur aty. Dhe kjo e problem për Kosovë, nuk është problem tjetër. Qëfar mund fshijet atë, zotë Aziri? Qëfar mund tjetë të fshehur? Me vetë faktin që nuk e fton Kuvendin e Republikës me të regu qëllimin e këti takimi, me të regu pozicionin e Kosovën të takim, me të regu qka dhe si do cilët Kosova në takim. Në këtë post dhe zhvillime e dialogut, regon qartë që a i ka një agent fshehur, për mund fshet prej të gjithve në Kosovë. Dhe kjo të regon e një shkollë rëziku që ka kjo proces, sepse ju e këni po, është zoti Lajça Kosta Sulmu dhe misioni që është i delegum prej Komisionit Evropian dhe respektive zoti Borrell është autoriteti që ndërmjetëson në negocien. Jo, zoti Lajça është halka dytë realisht. Para një jave, eksponenteve të vendosjes, draft dokumentin e quajnë shkrim gazetares pa autor. Unë mund t'ja tregoj tre autorët që e kanë shkru atë draft dokumentës, përse atë janë tre ekspertë të drejtës kushtetuese, atë njësë për